Krimea. Krimea ka qenë e Rusisë, ja dha Khrushchevi Ukrainës kur që sekretari i parë. Se ishte vetë Ukrainës. Po. Kështu që është një gjë, mund të vëmë pjesën e... Paralelisht. Për mua është paralel. Po kjo është po ndodh me Ukrainën? A tjetër problem. Kjo është tjetër problem. Çfarë lufte po bëhet në Ukrainë tani? Çfarë lloj lufte është në vështrimin e një njeriu që i përket ushtrisë? Sepse po shikojmë bombardime, një gjë që ka dalë jashtë kontrollit, apo është brenda kontrollit sipas jush? Unë befasohem për diçka. Para se fillonte lufta, presidenti i Ukrainës tha që ne kemi 250.000 ushtarë, 300.000 dhe 900.000 rezervistë. Ku luftuan këta? Po luftojnë, aty janë gjithë. Tani kur gjithë burrat janë në Ukrainë. Ku janë? Janë futur për qytete. Po. Ukraina e lufton si në mesjet. Ushtrinë e pas ka futur në qytete dhe i thotë Rusisë mos më godit se më vret fëmijët. Ku është kjo ushtri? Ku e bllokoi? Ku janë brezat e mbrojtjes? Ku janë mbrojtjet kundër tanke? Ku i ka? Pra është e thonë se kam mbi 40 general. Përse janë këta general? Ku e ka këtë ushtri? 900.000 dhe 900.000 rezervistë? Ata mbaset janë në lista, po si duket ata s'kan bërë kur servit. Që ka se puna jonë ata? Atë nuk e di. Jo, nga ne 13 Rusia. Nga kush? Nga ne, që a fletë, ku guzon Rusia sulme ne. Mos e thuet laf. Tani, me gjithë emocionin dhe dashurin që keni për punën tuaj, tani talleni me situatën në cilën jemi. Po pra, ne jemi të qarmatos. Po jemi vëndi NATO-s. Po edhe? Një për gjithë për një. Po edhe kur luftoi Turqia me Greqinë NATO as ndryri. Për Kipron. Qësesi, ç'do me thënë kjo, domethënë që nuk ka vlerë ti është vendi NATO-s? Jo, po ka vlerë. Po tash kur zyen dy vendet e NATO-s, ai do thotë mos ti më se keni mirë, për gjithë këtë që lloj mbar me shpull. Kështu që ti duhet ti jesh gati vetë një herë, pavarësisht të mbron apo jo NATO, ti duhet të jesh gati. I Zoti e nxjerr kafshën nga belt. Po s'ke vetë. Ja, ai s'është i Zoti edhe i lutet NATO-s ai. Presidenti i Ukrainës. Po se s'është në NATO. Jo, po pse i lutet NATO-s? Se s'ka ushtrinë e vet. Se nuk është pak, janë 24 milion. Dhe është një gjë interesante, mbase s'u vjen mirë ta thonë, s'u vjen mirë kush do të na dëgjojë. Po kur Kosovës ju përzu 50% e popullsisë, pse s'u ngrit një nga Ukraina kundër serbëve? Tani kjo është teori që filoruse. Jo, s'është filoruse, antiruse. Këta të Ukrainës. S'doli një politikan i Ukrainës të thoshte Serbisë çfarë po bën. Kurse tashti Ukrainës ikën 1% e popullsisë, po bëjnë ulërime. Ne na iku 50% e popullsisë. E përzuan me dhunë. Okej. Nuk dua të krahasoj dhimbjet. Domethënë nuk arriti të krahasoj dhimbjet. Nuk do doja edhe pse kjo është dhimbja e njeriu që ka një dorë time, një këmbë time. Dhe Evropa nuk i pranoi kosovarët që i përzidha Serbia. Vetëm Shqipëria. Prandaj Clinton i tha, kemi njohur njerëz human, kemi njohur shkencëtar human, por nuk kemi ditur që pas ka një komb human. E ne ishim shqiptarët. E jashtëzakonshme. Lufta e Kosovës është e jashtëzakonshme. Mund të rikthesh. Shikoj, 900.000 erdhë 900.000 kosovarë në Shqipërinë e djegur. Dhe Evropa si hapi dyrë. Evropa humane. Nuk i hapi dyrë. Po i mbajti Shqipëria. Dhe një pjesë i mori Amerika me avion. Po jo Evropa. Kjo është historia, kjo është e vërteta. Këto dhe të vërteta është që kjo Ukraina njërë është një shkënjim i madh për iluzionet e gjithkujt që mendoj që bota është globale, që ti nuk mund vetëm të përmirësohesh, po nuk e nevojë të mbrohesh, nuk e nevojë të mendosh për luftën. Po ja tani presidenti i Ukrainës po bie dakord që të ruajë neutralitetin, mos futet në NATO. Nesër si do t'i thot popullit këtë gjak që derdhe? Si do justifikoj? Ti pse se pranove që në fillim këtë kusht? Pse ke këtë inat të madh me presidentin e Ukrainës? Presidenti ka trajtuar popullin. Pa ish aty si e tratoj? Ai pori aty. Kjo është tradhtia më e madhe. Të rish aty? Jo. Pse se mbrojt, pse organizojnë mbrojtje?
Kaq munden, po përballen me një shtet. Po dalim Rusia ka futur 200.000 forca atje. 200.000 forca ka dhe, kja që sulmon zakonisht do të sumaj 2-3 herë më tepër se ti, që mbrohesh. Kur janë mes një forca të barabarta. Janë lëmë rezervisët, kish 200.000 ushtarë, kuj ka? I futin për qytete. Si që fuse Skënderbeu kur vinte rrethimet nga Turqia. Se ka bie me vendet e Skënderbeu. Po atëherë s'kish artillerë dhe raketa. Atëherë kish vetëm shpata. Dhe futesh brenda në këshill edhe bashkë me popullin. Edhe s'kisha që bëje. Po tash a merr vesh apo? Ku është ajo ushtri? Unë nuk urrej Ukrainën, urrej presidentin e saj. E urren presidentin e saj? Po, se tradhtoi popullin e tij. Pse se organizojnë mbrojtje? Përse është? Përse janë ai komandanti i përgjithshëm? Okej, si e mendoni ju fundin e kësaj lufte? Me bisedime. Gjithmonë luftat mbarojnë me tavolinë e bisedime. Por ka gjasa që rusit ti realizojnë të gjitha kërkesat. Ka gjasa që ti realizojnë kërkesat. Një lajm i keq ky, pastaj sepse mas realizimit të kërkesave ai vazhdon me kërkesa të tjera. Patjetër diçka do ndryshojnë në botë. Pastaj luftet diçka e madhe diçka do ndryshojë. Se çdo ndryshoj, atë futem do se s'jam politika. Po, edhe unë nuk do e pyes për këtë. Po s'do të pyes se s'di ju shtonë. Por do e pyes për këtë që ju e thoni me kaq nuk mjafton ti është vend i një aleance. Edhe pse kjo është aleanca më e fuqishme në botë. Aleanca e NATO-s është më e fuqishme në botë. Ti je në ombrellën e saj. Po është e vetmi. Është e vetmi. Dhe ne po mirë, pse Greqia nuk sharmatoset? Maqedonia pse sharmatoset po merr akoma armatim? Po ne pse sharmatoset? Po kemi para. Po ato që pse si mbajte? Kjo është një pyetje 30 vjeçare. Kjo është arsyeja pse unë pyeta që në fillim. Kush na i bëri neve scrap armat? Po kush na i bëri? Ne janë në shtëpinë ne dy jemi. Kush na i bëri neve? Ne hoqëm. Dhe tash thonë na mbron NATO. NATO do na mbroj. Por faktet po tregojnë ndryshe. Historia po tregon ndryshe. Që do të thotë? Ka gjithmonë një moment që ti e vë gishtin në plag edhe pyet veten bëra ç'bëra deri tani, kthim pas nuk ka. Po si mund të vazhdoj përpara? Atë din politikanët. Shiko, luftën e shpërthejnë politikanët, jo ushtarakët. Ushtarakët drejtojnë luftën. Luftimet, jo luftën. Po luftën e udhëheq gjithmonë politika. Se lufta s'është as diktatë, është vazhdimi i politikës me mjetet e dhunës. Lufta që u bë në Kosovë, çfarë lufte ishte? Luftë shqirimtare. Dhe luftat shqirimtare kjo lufta të drejta. Lufta që bën Rusia është e padrejtë. Ajo është luftë kushtuese. Luftë e padrejtë. Lufta që bën tani Ukraina është e drejtë, por kjo Ukrainë çfarë bëri atë forcë ushtarake që kishte? Do të thënë është luftë e drejtë me njerëz të gabuar, doni të thoni? Po, e thatë juve. Unë nuk i kuptoj luftrat, unë shikoj vetëm pasojat e tyre dhe jam e tmerruar, nuk kam fjalë. Qa ju pione ka thënë, luftën që Prishtinjan nuk do ta doja kur, por në më shkel njeri kufin dhe luftoja si burr. Do të thënë ju, nëse ne do kishim një tjetër luftë, ju prap do përfshiheshit. Për të mbrojtur Radheun. Po. Po jo për të mbrojtur politikanët. Jo, Adheu nuk janë politikanët. Adheu janë vendlindja, janë kujtimet, janë vendet që duam. S'janë vetëm fushat e malet, është popull. Është populli. Dhe Adheu fillon nga familje. Lukiani thot, Adheu fillon nga babai. Ati fillon Adheu. Sa i është? Ati Dheut. Po i thami dhe më dhe. Nuk thonë vetëm atë dhe. Varet nga njeriu, kë zgjedh të doj. Unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë, ishte kënaqësi. Faleminderit dhe juve. Ishte kënaqësi që folëm për luftën parë në një mënyrë tjetër. Po ky fortifikimi që thatë juve, ja populli i Kukësit dhe i Tropojës ja pa vlerat në luftën e Kosovës. Fortifikimet? Fortifikim? Gjatë bombardimeve? Gjatë bombardime, filloi bombardime artilleri, Serbia godiste forcat tona që sulmuan nga
forcat vullnetare që erdhën për luftuar, që erdhën nga diaspora, edhe 5.000 forca që sulmuan nga Shqipëria për të hapur korridorin që na vinte ne furnizim se na mbaroi armatimi e municioni. Dhe filloi Serbia të godiste. Edhe Japan vlerat çishte fortifikimi. Ata u futën, u fshehën aty? Po, luftuan në këto. Qendrat e zjarrit që juve u duken Qendra zjarri, po. Po u duken gjëra kote, i vum në budallakian. Unë kam në kujtes, kam diçka në fakt, një histori fëmirie me sirena, ishte, mua më duke... Alarmi, mua më duke qesharake, më duke si e bukur. Që të futeshin popullin në strehim. Po, u futëm në strehim, me bukë me vete, kështu një histori që nuk e di a e kam shpikur, a e kujtoj, kam qenë shumë e vogël nga ajo kohë. Po, kam menduar gjithmonë që ato ishin frut i fantazisë së një populli që do të shpik armikun, po ju mendonin që kjo s'është kështu. Absolutisht jo. Derisa fqinjët tanë pretendojnë sot e gjithë, çfarë thot Greqia? Voroi Pirishtimi, thot. E thot pyet për harmoni, pse se ligjin e luftës? Pse se heqi Greqia ligjin e luftës? Pse na kërkon të marrë detin gjiun e Sarandës? Edhe ja kemi dhënë duket. Luftrat gjithmonë bëhen për territore, sepse territoret kanë pasuri nëntoksore, edhe për gjithmonë luftrat bëhen për pasuri. Neve na kanë marrë pa luftë territoret, nga Bulqiza. Po kemi dhënë vetë, se ndjejmë kënaqësi që u japim. Jo, s'ndjejmë kënaqësinë, dikush mbush xhepat, nuk është vetëm çështje kënaqësie, dikush mbush xhepat me territoret tona. Ne tani jemi praktikisht punëtor në shërbim të atyre që kanë marrë shumë prej territoreve të këtij vendi. Flasim dot. Edhe flasem. Po ne i kemi zgjedhur. Ne i kemi zgjedhur. Kjo bisedë vazhdon pafund, por është në kuadrin e një cikli intervistash që tregojnë historinë tonë, historinë e secilit. Ka njerëz me histori të jashtëzakonshme, se e tillë është historia e Shqipërisë. Këto histori së bashku përbëjnë mozaikun e madh të historisë së Shqipërisë. Një histori e tillë, historia e luftës, e historia e njeriu që mësoi për raketat dhe i provoi ato, madje atë që mësoi në shkollë e bëri në një mënyrë që akoma emocionon edhe sot, e vetëm atë, po shumë prej nesh, që e dim çfarë lufte çlirimtare ishte lufta që i dhuroi lirinë Kosovës. E një pyetje të fundit, e kanë këtë emocion njerëzit që drejtojnë Kosovën tani? E din ata, a qajnë ata tani si qatë ju për Kosovën? Duhet t'i pyesim. Mos po duket. Duhet t'i pyesim. S'kemi kohë t'i pyesim. Basta të na jepet rast. T'u jepet koha atyre t'i pyesim. Ata flasin në një mënyrë tjetër. Gjithsesi, Knesi, faleminderit shumë. Faleminderit, takojmë përsëri për të folur të premten, për të folur të shtunën. Do të flasim për nga globalja te lokalja, se kështu janë gjërat lidhura bashkë në një botë që ka shumë kanale komunikimi. Knesi që mësonte në Shqip.